إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه صلوات ربي وسلامه عليه. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فلندريمت تكوين الله جل جلاله ndihmë dhe falje kërkojmë vetëm prej ti. E lusim Allahun Gjelle Gjelalu që të na i falë gjunahët, mëkatët tona, të cilat i bëjmë me qëllim apo edhe pa qëllim, me dije apo edhe pa vetdije. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka hyni tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahu Gjelle Gjelalu, dhe se Muhammedi alaihi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i ti për mbar njerëzimin deri ditën e kiametit. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot në Kur'an: o ju që keni besuar, keni frik Allahun dhe mos lejonit ju nxej vdekja vetëm se duke qenë musliman. Kurse na jetin tjetër thot të baraka wa ta'ala: o ju që keni besuar, thuanet vërtetën, mos gënjeni dhe bëni veprat mira, dhe kush bën veprat mira e respekton urdhnin e Allahut dhe pason të dërguarin e tij alayhi salatu wassalam, do të shpëtojnë këtë botë dhe do ta fitoj ahiretin para madhnisë Allahut te baraka wa taala. Të nderuar xhamat, Allahu azza wa jall po thot në suratul ankabut: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. الله جل جلاله po i drejtohet krijesave të ti, neve, në librin e ti famlart, në fjallën e ti të baraka wa ta'ala. Po thot ata të cilët gjahedu fina, janë munduar dhe kanë bërë gjihad, kanë dhenë mund, kanë sakrifiku, qëfar mundi dhe qëfar sakrifica. Mundi dhe sakrifica ma e madhe për ne si krijesa të Allahu Gjelle Gjelaluhu është të i respektojmë dhe të përfillim urdhnin e Allahut duke i kryer obligimet ndajti Gjelle Gjelalu dhe duke u ndaluar nga ndalesat e tia. Krejt jeta e jon, krejt mundi jon, krejt ajona qka e kemi për para është që luftojmë me haramin dhe mundohemi të kryojmë atë që Allahu na ka urdhnu. Në hadithin ku transmeton Imam Muslimin nga Enes ibn Malik, thot pejgamberi jon alayhi salatu wassalam: huffat an-nar bish-shahawat wa huffat al-jannatu bil-makari. Allahu azza wa jall jannetin e ka rrethu dhe e ka mbështjell dhe e ka pengu me vështërsi, dhe njerëzit nuk e shohin realitetin të vërtetin e gjennetit, po si kur ta kishin par, do të kishin luftuar për me arrit deri të aj. Dhe e kam bështjel gjehnemin me knaqësi të dynjas, me qefe, me gjera që epshi i donë. Transmeton
Enes ibn Malik thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu azza wa jall kur e ka kriju xhennetin dhe xhehenamin, kur e ka kriju xhennetin dhe xhehenamin, i ka thon Gjibrilit: o Gjibril, shko shihe xhennetin që e kam krijuar për robërit e mi, për krijesat e mia të zgjedhura. Gjibrili po shkon me e pa xhennetin e Allahu xhalla xhelalu. Gjibrili alayhi salatu wassalam hinë në xhennet dhe e sheh çka ka përgatit Allahu xhalla xhelaluhu për krijesat e tija të baraka ve taala, që do ta përfillin urdhnin e Allahut. Dhe i kthehet Allahut i thot: ja Rabbi, o Zoti im, unë që ka pash në xhennet që ke përgatit, nuk do të ndëgjoj njeri për xhennetin, vetëm se do të luftoj për të hyrë aty. Do të luftoj për të hyrë në xhennet. I tha Allahu Azza wa Jall: o Gjibril, shko shihe xhehenemin. Gjibrili shkoj e pa xhehenemin. Kur e pa që ka përgaditur Allahu Azza wa Jall në xhehenem, për zulumqarët, për kuffarët, për muhuësit e Allahut, muhuësit e mirësive tia, tha: ja Rabbi, nuk ndëgjon njeri për xhehenemin, vetëm se kërkon mbrojtje prej teje për ta shpëtuar ti prej ti. Pastaj Allahu Azza wa Jall xhennetin e rrethoi, e pengoi, e mbështjeli me vështërsi. Dhe xhehenemin e rrethoi dhe e mbështjeli me kënaqësi, lezetleqe të dynjas. Lecime, jetë. I tha: o Gjibril, shko shihe tani xhennetin dhe xhehenemin. Pasi që i ndryshoi rrethin e tyne Allahu Azza wa Jall. Kur shkoi Gjibrili e pa xhennetin, tha: ja Rabbi, si e pas ke vështërsuar ti xhennetin, nuk mendoj njeri që do të hyj aty. Shkoi e pa xhehenemin, tha: ja Rabbi, kam frikë se gjithë njerëzimi do të hyjnë aty. Vlezër të ndëruar, dynjan të cilën Allahu neve na ka mundsu dhe na ka dhënë dhurat prej ti, nuk është që ne ja kemi lyp aty, as ne kemi kërku prej ti me qenë këtë vend, as me qenë prej këti populli, as me qenë prej kësaj gjuhe. Jo, këto janë akdar, caktimet Allahu xhalla xhelaluhu na ka kriju dhe falenderimi i takon ati. Për nimeti më i madh dhe begatia më e madhe që e kemi ne, muslimant, e që duhet ta falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, është ni'metul Islam, mirësia, begatia që jemi ne musliman. Ka thënë në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: nuk do të hynë në xhennet vetëm se prej 1000 njerëzve një njeri do të hynë xhennet. Allahu na boft prej xhennet live, ya Rabb. Thoni amin. Nuk do të hynë xhennet vetëm prej 1000 njerëzve një njeri. Allahu na boft prej tyre, ya Rabb. Padyshim se muslimani mban shpresën tek Allahu xhalla xhelaluhu, sa do që bën mëkate gjunahe, sa do që gjunahqar. Allahu është i mëshirshëm dhe është falës, dhe e do mëshirën dhe e do faljen. Dhe Allahu Azza wa Jall gëzohet dhe knaqet kur robi i tij pendohet. Mirë po, në ajetin kuranor që e lexova në fillim, kanë thënë dietarët në këtë fjalën jihad, sepse ky term pak është i frikshëm, mirë po në gjuhën arabe do të thotë mund, sakrificë. E njeriu, ha, në këtë dynja bën sakrificë dhe jep mund, mes dy gjërave. Njerën ta kryje urdhnin e Allahu xhalla xhelaluhu, dhe e dyta t'i largohet haramit, atë që ja ka ndalu Allahu Azza wa Jall.
Kurse shpirti nefsi yn është i prirur, ka prirje për me bon gjunah mëkat. Allahu Azza wa Jall e ka falë në atë natyrë shmëri. Dhe ne shka duhet bëjmë, ne duhet luftojmë të ndalojmë në atë që ka nafton egoja, epshi, nefsi yn. A është e vështirë të jesh 5 vakët li namaz? Shumë. Është e vështirë për ata të cilët nuk e kërkojnë lehtësimin nga Allahu dhe nuk kanë bindje. Për ndryshe kjo fe është e lehtë për ata të cilët ja kërkojnë Allahut t'ja u lehtësoj. Wa innaha layasiratun ala man yassarahu Allah. Është e lehtë për ata të cilin ka bindje. A dini që gjunahi më i madh pas shirkut është mos falja namazit? Dhe kjo vlen për ata të cilët falin vetëm gjumajat. Ata të cilët falin 5 kohë namaz janë fusak, edhe pse falin gjuman. Prandaj namazin mos e lini. 5 kohë namaz për cilat Allahu ka më na pyet. Dhe ky është kushti i dytë në fejën tonë, që është shtylla e dytë e fejës islame pas shahaditit. A është e vështirë t'jesh i përpikt namaz? Po, mirë po, vështërësit e kësaj dynja janë përkohshme. Dhe një ditë do të vdesim të gjithë dhe do të na përcjellin për në ahiret. Vështërësit e përkohshme duhet t'ju durojmë, o musliman, o vllazni, për ta përjetuar knatësinë për hershme Allahu na boft prej gjennet live e rab. Namazi, alehi salatu e selam për thët. Problemi ma i madh i ummetit islam në përgjithsi, në lindjen përëndim, në veri në jug, është se muslimant nuk e falin 5 kohë namazë. Pa namaz, kanë thënë djetarët s'ka gjennet. Prandaj është e vështirë që muslimani të luftoj me knaqësit dhe epshet të cilat sot në janë servuar dhe janë, në janë bërë në duar tona haramet i majmë e i shohim dhe levizim në përto. Pas namazit që ka kemi? Kemi kushte të tjera të islamit, sepse islami ka renditje. Është namazi, është zekati, për kush ka mundësi. Ata cilët se japin zekatin, ata i kanë hin hak Allahut, i kanë hin hak fukaras. Tre, agjerimin. Ata cilët se agjerojnë, letë ja kenë frikën Allahut, letë agjerojnë. Se kemi agjerimin afër. Ramazan. Hajin. Kanë thënë djetarët islam, a i cili, ja ka dhenë mundësit Allahu Azza wa Jall, atë vit për me shkun haqë, edhe nuk shkan është gjunahqar që nuk e ka kry një obligim prej obligimeve të fesë. E pastaj vjen me radhë, respekti i prinderve, respekti i fqinju, pastaj respekti i farefisit, pastaj dashurian mes muslimanve, pastaj ndihma mes njëri tjetrit. Pastaj me punu, me drejtësi, mës me i mashtru njerëzimin. Sepse dynjaja është e përkohshme. Këto janë obligimet që Allahu na ka urdhnu. A janë të vështira. Kreta këto që për i përmendi, janë për rreth gjennetit. Të vështira më u bë. Allahu na i pastrov zemrat nga nifaki, nga hipokrizia, nga shirku i vogël e i madhi. Allahu na i largoft vezvese dhe shejtanit. Kurse gjehnemi është mbështjell, ashtu si ka ardhur në transmetimin e Buhariut, hujibe me përkthy shqip i bjen, e ka mbështjell, e ka qitë Allahu një perde e gjehnemit. Me qka? Me knasësit dunjas.
Wallahi krejt ata të cilët bëjnë haram dhe knaqen dynja, krejt mas asaj knaqësie ndjejnë pishmanlëk. Yani bohon pishman pas gjunahit. Dhe këto e kemi ndëgju prej plot atyre të cilëve janë penduar, Allahu ja pranoft atyre, ha? Pendimin të tobën që e kanë bo. Dhe knaqësit e dynjas janë të përkoshme. Tradhtia, magjia, mbytja, lavrasja, të fyërit e muslimanve, ofendimi i muslimanve, shpifja, bartja e fjalve, hajnia mashtrimi, apo rishfeti. Krejta këto janë që njerëzit jetojnë me to. Njerëzimi jeton me to. Nuk po thëm muslimant, po thëm njerëzimi. Edhe muslimant janë pjesë njerëzimit. Prandaj, el aqil i menquri, a i cili ka mend dhe logikon shëndosh, nuk e humb atë që është e përhershme për një gjë që është e përkoshme. Nuk e humb atë që është me vlerë për atë që nuk ka vlerë. Nuk e humb atë që do të posedoj gjithmonë për një sen që nuk e posedon, ja e ka ndorja se ka ndorë. E këshilloj vetën edhe ty, që t'i kthehemi Allahu Gjelle Gjelalu. Wallahi nuk kemi rrug tjetër vetëm të Allah. Allahu na pështoft neve, na i pështoft familjet tana, na i pështoft vlaznit tan, e pështoft popullin tan, e shpëtoft rinin tan, ja Rabbel Alemin, e shpëtoft shtetin tan, Allahu i ndihmoft të smurit tan, ja Rabbel Alemin, Allahu i shëroft ata, Allahu ja fal gjunahet atyre, Allahu i ndihmoft edhe të varfërit tan, kudo që janë në bot, e muslimant që janë duke hekur në për dynja, në lindje e në perindim, Allahu ja u letsoft atyne vendet ku banojnë, Allahu i shëroft smutit e tyre, Allahu ja u ngopt barqet e tyne se kapri tyne janë shumë unët. Allahu mës nga sprovoft neve ma ta shka i ka sprovu, ja Rabbi. Allahu ja u letsoft edhe atyne, Allahu na falt neve dhe ata. Elusim Allahun Azza wa Jall që të na bëj gjithmonë më të mirë se çka jemi kon. Elusim Allahun Azza wa Jall që veprat tona të jenë shkak me rahmetin e Tij të baraka wa taala e të bëhem prej banorëve të xhennetit, sepse aty është kënaqësia e vërtet. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. فاستغفروه ثاني استغفر الله استغفر الله